katastrofe? Janë monitorë të cilët janë shumë të vlefshëm. Sidomos edhe për këtë plotësimin me të gjitha aparatet që duhen marrur parametrat e të SMU-ve të cilët janë tek spitali infektiv. Do t'i shtohen edhe pjesës tjetër të monitorëve të cilët kanë nevojë ende reanimacione përkatëse në të gjithë spitalit dhe do të jenë monitorë të cilët do të rrisin cilësinë e shërbimit pacientëve. Besoj që një numër i tillë monitorësh na bën shumë punë. Në spitalin tonë na bën shumë punë. Sigurisht që të 265 monitorët, 50 për cilëve janë multiparametrik, do të jenë të instaluar në QSUT, në Spitalin Shef Qetndroqi, në maternitetin e Tiranës, por edhe në spitalet rajonale, ku qëllimi është forcimi i kapaciteteve spitalore dhe kryesisht shërbimeve të terapisë intensive në kuadër të strategjisë tonë të përgjigjes dhe luftës ndaj COVID-19 dhe të gjithë masave që ne kemi ndërmarrë dhe do të vjojmë të ndërmarrim pikërisht për të shërbyer sa më mirë pacientëve dhe sigurisht për të forcuar kapacitetet spitalore. Dy janë elementët e rëndësishëm. E para, strategjia jonë e miratuar nga Komiteti i Ekspertëve, e cila parashikon fuqizimin e kapacitetet spitalore, është duke u zbatuar hap pas hapi, me qëllimin që fuqizimi i kapaciteteve spitalore të ndikojë drejt për drejt në përmirësimin e cilësisë së shërbimit në spitalet tona, duke rritur kapacitetet spitalore, qoftë me monitor, qoftë me respirator, qoftë edhe me pajisje të tjera jetëshpëtuese, ne sigurisht garantojmë një shërbim më të mirë dhe i përgjigjemi çdo lloji nevoje që do të kemi sot edhe në të ardhmen. Pra, ne kemi një strategji e cila është duke u zbatuar dhe sigurisht është një strategji dinamike e cila vlerëson momentin, por parashikon edhe në të ardhmen për të gjitha ato elemente që kërkohen duke u lidhur qoftë me testimin, qoftë me forcimin e kapaciteteve, qoftë me gjurmimin në terren, qoftë me izolimin, pra gjitha ato komponent të rëndësishëm për t'ju përgjigjur pikërisht përballjes me COVID-19. Ky është një virus që ekziston, po e shohim që raste janë duke u identifikuar, një punë e madhe është duke u bërë në terren për të gjurmuar rastet dhe për t'i izoluar ato, një punë eroike po bëhet në spitalin infektiv për të ofruar shërbim sa më të mirë pacientëve të shtruar aty, duke u koordinuar me të gjithë strukturat në QSUT për sa i përket shërbimit të reanimacionit, por ajo çfarë ne vlerësojmë është që nëse do të ketë raste të shtuara të pacientëve që kërkojnë shërbim reanimator, atëherë do të ketë edhe një rihapje të Spitalit Shef Qetndroqi. Sigurisht shpresojmë që të mos kemi nevojë, por ne jemi duke u përgatitur. Ndaj edhe ky financimi i qeverisë shqiptare për rritjen e kapaciteteve të pajisjeve biomjekësore, siç janë edhe këto 265 monitorë që i shtohen flotës tonë të pajisjeve, sigurisht do të ndikojnë drejt për drejt në përmirësimin, në rinovimin dhe në rritjen e flotës tonë të makinerive pra që shërbejnë për matjen e parametrave vital, por dhe që janë të domosdoshme pikërisht për ecurinë dhe mbarvajtjen në shërbimet mjekësore, qoftë në QSUT, qoftë në spitalet e tjera të vendit. Edhe një apel për të gjithë qytetarët, secili duhet të udhëheq përmes shëmbullit dhe secili nga ne duhet të jap shëmbullin e tij, të parët ne dhe të gjithë të tjerët më pas. Çdo qytetar ka të drejtat e tij, por nga ana tjetër ka dhe detyrimin për karshi shëndetit të tij dhe shëndetit të atyre që i rrethon, mbajtja e maskës, ruajtja e distancimit fizik, higjiena personale janë të vetmet armë që ne kemi sot për të luftuar këtë sëmundje. Deri në zbulimin e një vaksine që të gjithë shpresojmë që të jetë e shpejtë, ne kemi këto armë për të luftuar dhe me këto armë ne mundemi ta kufizojmë virusin nëse jemi të gjithë të kujdesshëm dhe të gjithë me shembullin personal tregojmë se mundet që ta luftojmë dhe sigurisht të kemi edhe një përgjigje pozitive edhe në këtë fazë të dytë, pikërisht të rihapjes dhe të përballjes me këtë armik të padukshëm. Në situatën e re të krijuar në shërbimin infektiv,
Sigurisht ju keni informuar her pas here që kemi shtim të numrit të rasteve të personave të shtruar dhe natyrisht kemi shtim të numrit pacientëve që kërkojnë ndjekje në terapi intensive. Pikërisht pajisjet me këto aparatura që i ofrohen pacientëve në terapi intensive janë një ndihmëse e madhe që ofrohet për shtimin e përkujdesit dhe shëndetit më të mirë të marrin personat e shtruar në shërbimin infektiv. Natyrisht që shërbimi infektiv është duke përballuar një fluks të shtuar personash, por me shërbimin infektiv ne kemi në krah një staf shumë mirë të shërbimit të terapisë intensive, që është në krahun ton dhe nuk mund të ketë shërbim efektiv pa terapi intensive, pa suport të terapisë intensive. Megjithatë, do thosha diçka që çfarë ne ofrojmë në terapi intensive është maksimumi jonë nga ana profesionale, por popullata duhet të jetë shumë e ndërgjegjshme që liria e një personi shkon deri aty sa nuk cënohet shëndeti i tjetrit. Pra liria që kanë fituar njerëzit, pra me hapjen, është krejt normale, por duhet kujdesen fort që ky virus është midis tyre dhe janë moshat më të reja që edhe po smuren sot dhe janë moshat më të reja që po e çojnë në moshat që kanë edhe smundje kronike. Ju siguroj që virusi tani ka filluar të përzgjedhë çdo grup moshe dhe duke agravuar situatën shëndetësore të tyre. Ndaj, thirrja e vetme që mbetet është: ne jemi në shërbimin tuaj, kemi shumë muaj që jemi vetëm në shërbimin tuaj, por keni parasysh që edhe juve keni detyrimin për të ruajtur distancimin fizik, që është e vetmja armë mbrojtëse, dhe e dyta, mbajeni maskën kudo që jeni, sepse është arma që keni për të mbrojtur nga ky lloj virusi. Pajisjet që kanë ardhur që po i shohin këtu domethënë janë ato pajisje që quhen monitor, të cilat shërbejnë për vlerësimin e të dhënave klinike që ka i smuri. Gjitha ato që janë bërë interesimet që kanë ardhur si nga fondi, nga buxheti i shtetit, që janë bërë nga Ministria e Shëndetësisë, edhe ato që kanë ardhur me ndihmë organizatave botërore, e plotësojnë në farë mënyrë plotësojnë komplet të sistemin e reanimacionit dhe ndjekjeve të këtyre llojeve të smurës. Janë goxha pajisje të shumta që kanë ardhur. Kështu që me këto që kanë ardhur besoj se çdo smurë afërsisht do të ketë një monitor të tillë dhe nuk shërbejnë vetëm për Covidin. Në këtë mënyrë do të rritet edhe shërbimi cilësor edhe në ato të tjera, në reanimacionet e tjera, në urgjenca, pavionet e tjera.